Ishte kot. Jo, nuk ishte kot në këtë sens që po thua. Ata ishin dhe pasigur me njëri tjetrin. Unë nuk po them që ata kanë luajë gjë. Sa lidhet me lojën më vllaç? Dhe kanë pas një proces ndarje u. Kanë pas një proces. I kanë pas zemra si kështu, sy të zemra gjatë gjithë kohës që kanë qenë të ndarë. Ajo tu e prit, ky tu mundu. Kaq. Dhe unë kam parë nga afër këtë proces. Tu mundu me ç'a? Tu mundu, për ç'a? Po tu mundu, ashtu tipi është. Dhe dashuria nuk shpjegohet, valla. Jo dashuria, më jo. Proceset të traktia, mosbesimi, gjitha, nuk shpjegohen në jun. Po, kur ke mosbesim, si vjen? A kemi qenë vetë 25 vjeç? Po, kur s'ke pas mosbesim, të ka zgjat një 6 muaj. O zemra. Mosbesim është gjë e madhe, sidomos te robi që do shumë. E di për çfarë janë mosbesuar ata? Shumë keq. Për aktivitetin brenda shtëpisë. Po. Ej, një të rejtë mendjes njeriu, reflekton. Aq sa reflekton edhe kthehet. Nuk është ata kanë ndarë arat me njëri tjetrin, janë zënë, ne janë bërë. Ço thonë? Unë nuk i shoh ashtu. Me thënë drejtën, ti në qoftë se do me No, thjesht po bëj një kështu. Se e shoh si më pas vet për shemb, si më pas vet mos besim. Unë nuk i shoh. Do kur s'kam konsideruar dhe kur s'kam besim as gjë për ta. Duke konsideruar që ai kishte sy të kështu, si ke trush gjithë kohës. Edhe kur ishte i nxehtë. Domethënë ka rezultu gjatë kohës që ka gabu, duke thënë s'kam besim vrapë. Se kshu. Ndoshta ka dashur të mbushë mendjen vetes që ta largojë. Ndoshta ka tentuar vetëm ta largojë për shkak. Ndot. Do na japin edhe llogari apo? Si? Do na japin edhe. Jo, na ka dhënë. Mua jo, nuk ka dhënë. Po ka dhënë, më ka dhënë. Mos e kam kërkuar. Po mi ty jo, po e ka dhënë, e keni gjuhë. Ai e di shumë mirë veten e tij. Ndoshta ai s'ka pas ka dashur me e largu sepse do shoh. Një nga arsyet. E zënë. Po, dhe ka frikë nga ajo. Për shkak. Ka fi nga dashuria që më ndjen. Ti si e vetëm kur ti e ti e mbrojtur. Pasaj e me një që është... Jo, thjesht e shëtë pyrë të eklem për një që. Ska lidhe me... Thjesht për... Ironia është e kohështë të ndaj që. Sepse unë jam... Ti e në regu shmirë.